Të dashur shikuesimi këtu me emisionin e Rollës Mohabet me Arditin, ku të ftuar e kemi liderin suprem Arjan Xhezairin, e pse është lideri suprem në hallxhën vet Arjoni. Arjan, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën Ardit. O kënaqësi me kon këtu. Kena pas planin me boka herë ndokët, e shtash i erdhë koha. Po, që një vit e kena diskutu. Apo një vit ka po, pas po fletron koha, okej. Ka erdhë kjo lideri suprem që është prezantu. Lideri suprem, lideri suprem është inspirim prej filmit Vadia, General Aladdin, e ke po nështa me Sacha Baron Cohenin, dhe Supreme Leader, e ke po është këtë film në komedi, po. Edhe kalin të kohën e skamdemis para 3 vjetëve, ku fëllshim kunder vaksinjave anë e kënej, dhe në që aty si jo lideri rezistencës të ishë në anë e kënej, edhe filmi ka është komedi interesante, më thënë kombinimi 2, plus pastaj konform realitetit si ishë oficer ushtarak, menoj që I think it's applicable, është përshtatshme. Po, e kanë determinu shumë gjonë. Jeni konë shumë aktiv, Arjan, Facebook, si do mes me postime, keni reagu kundër çdo fenomenit keq, që u duk i keq në sytë ju, keni postu edhe iniciativat, ndryshme, edhe këto komedit, me qujtë të thëtë vloj, etjere, etjere. Pse ndodhë që këj pasivizimit? E, ke bori pytje shumë të felle, shumë personale, me të ndrejten, në nuk e prita që kemi rak në i pari. Pasivizimi është fajem, do më thënë, ta identifikojmë burimin e problemit parë. Me ideja e pasivizimit, edhe është e vërtet që këmë qenë ekstrem aktiv, në fakt hiper aktiv në rrjetet sociale ma herët. Mirë po, në shokë jema kam mësu një fjallë Sokratit para do viteve, pas ka thonë Sokrati një uri të mëdha, shqetësime të mëdha. Unë e ku modifiku këto për shtatjen teme. Pritshmëri të mëdha, zhgënjime të mëdha. Më thonë, me gjatë po konstatoj që për gjatë rrugës të i njëftu, të rritët, të i njëftu, të rritë për flasë, të u pjekë në mosh, të i njëftu njërzit, ma në pritëshmëri kërshi njërzva, po menon që është, le temi, aspekti i diskutimit objektiv, ofrimi i argumenteve, në që është jetë ndryshme për flasë, mësta izolim me një rast. Bon me ndu, spaku, prej përvojës teme, që kime mujtë me arë në mirë kuptim, edhe me e palet temi edhe tjertë në është ta me një sytë, një dukurit caktume. Me sytë që jetu e pati, përshka këtë argumenteve të vizualizimit të përgjithshëm të pejsajit, përshka është problematike nësoj problematike një dukurit. Që ka ndodhë në proces përstaj, me racën me qenjet njërzore, kur ki pritshmërit më dha, gjasat janë shumë të më dha, për me paset e zhgënjimet më dha. Ajo më kanë gja mu, specifikisht, derin piku filloj me më shkaktu luhatje të rahatis, mendore edhe shpirtnore. Edhe me ndoj, në është ta papjekunimi, mi thonë, përsa të thash faj jem, e me ndoj që jo, një loj papjekunije, se kur je prej një ekstremi, si hiperaktiv në rritës sociale, dhe del në ekstremi në total abstenimit, dhe me thonë, zero, asni postim, asni aktivitet edhe nuk konsumon kur gjo, është një loj ekstremizmi, apo kur ta mendon, me zdyjave. Rëndaj, balanci është karakteristike njërzve të pjekun, në është ta unë si më konë i pjekun sa duhet, më i me thonë, si soj, aja akumulimi zhgënimeve për qështjet në ndryshme, më ka pru me pikën me thonë që në është ta qëtë angazhim që po e bojë, unë e se, oke, du me elaboru edhe një pikë të. Angazhimin që po e bojë, në është ta dhe nuk ja vlenë për konjëm të e bojë, kjo parimi i parë. Mirë po, parimi i dyto që nuk është, nëse ngrit, le temi, aktivitetin tëndë me e bojë me një farmati, nuk e dija e kumë pasë, në veshë pëthonë ka pasë në është ta mundësi, me pasë që spako njërzit tjerë nuk tëjnë faleminderit, po e konsiderojnë që edhe kur e alokonti prej ditës tonë dhe 24 orës e 2-3 orë, 4 orë, le temi ku majtë trajnime për programim fria, po këpëtën. Më dhe nësë ato si jem të e botash, për te i statuzeve të Facebookët, që është një commitment, është një përkushtim, ka është një grupit caktum të njërzve me tonë, për ja u dedikoj une 2-3 orë në ditë, për një interval caktum kohor, për mi ju trajnu juve me një zanat që është i levërdishëm për ju. Nuk prejt në është ta falendrim, unë s'kum prejt, unë s'pres falendrim për kërkuj, për kërgjo. Po kurso është asë në konsiderat, pasaj pak ishte eron me të ndrejten. Kjo më nëjë që më ka bo ma shumë dëm, më thonë s'kum dash, asë falim dirë, më thonë kërkush, asë më që i dreka dorka, asë kafe, po s'paku konsiderata në mas për ato që jo dhonë fal, që në është ta o gabim në prej kondit marketingut, ka qenë pak sa zhgënjusa, adin që jo tanë këtë dedikime, përkushtime, kauzat që i përmendit ti. Jo veç për në qështën e vaksinëve që folim nga po, të temi komunitetit, alfabetit, anek, ne, adin, gjonat ndryshme, kretë të kauza, kur është dashtë nëse ekstremizmit dhunshëm, kur u botë dukurije, të nxitë shimbe që etiketën në atë koqë, që zguzekë me folë kërkushe, isha una aty të folët të pa mu tremë synja,
Kretë këto nështë a kumbëlimi e ka pru një shgënim. Ke pos një lumë temë dhe për ekstremizmin. Po, këm pas. Në debat në Klan Kosovë. Një më konë Klan Kosovë, një më konë Rubikon, një më konë plët emisionën ndryshme. Më nëj, anyway, për në shkoj e po. Tem tabu me... U konë temë ku shë përmend ke ekstremizmin, u konë Raziku me të shumë të borgë. Për kundë Raziku saj, unë isha frontmen, adin, saj përket ironizimit me ato që ishte në fakt shpikje e momentit e kohës për me i dëmtu njerëzit që dëshmua që dhe djetë, prese ka ndodhë kjo. Anyway, po e në tao që nështë apo thëmë që kjo zhënim ka bo, jem të mundu, okay, që mes me përmbyllë me kash negativitet, jem të mundu me riaktivizu vetë vetën për me pru një riaktualizim tri nështë. A kam diku edhe imponimi tema prej pronorët Facebookut për shembull e tjerë, për me shtuja agenda ato vetë për pora? Po, ajo... Asi shumë herë një konë blokum për... Po, me dhëta herë, valoj, po. Ajo adin çysh, ajo vjen i natë sa ajo. S'ka çamë nuk ma ul motivin le të themi për mua ju kundërvoni temës, unë parimet edhe vlerat, cilat i besoj akoma i kom të njëjtat adin. Me rezistencën karshi këtyre dukunive nuk e kum luhat as pak. Veç formatin më është se çysh ju revanshu, e kum ndryshu në metodologjinë. Për shkak se po duhet me llogarit, çysh, fuqizimi i individit ardhit është mendoj primar si lloj mase nëse kishë më thon për mua kundërvoni një fortunë, një tufoni. Më jo veç një individ, disa individ të fuqishëm, ma e leti i bëjnë balë, se sa veç njoni hu vetën, ose as njoni mes me rezistu. Pra ndaj, tash fokusin që dy vjetë e gjysë, që kum abstenu plëtsisht, është me provu me fuqizu vetë vetën, intelektualisht, financiarisht, profesionalisht në dimenzionën ndryshme, që me kryu vegla dhe mekanizme me cilat pasaj, nuk mundet mu marki i Zuckerbergve veç me analizonin, pse ju ka tek ati jadena. Në fakt, smira taj vetë me mu, po vlas punëtor që, ose mekanizmat teknologi që i ka implementu aty. Ajo është një lloj goditje zhgënjimi se nuk mundesh ti, unë kam pas Facebook ka për 15,000 ndjekës më duket. Nuk mundesh ti me i gjet 15,000 ndjekës le të themi në Twitter për kollaj ose në LinkedIn ose ku ta diun në YouTube. Prandaj është një lloj idhnimi aty atë shumë e bëre drejtë shumë mart. Shumë mbledh 15,000 veta, mi u fol prapë për të njëjtin aspekt. E kjo luhatën e dro, po jo çit step komplet. Po dalë të jetë personale, kështu, keni kalu prej njësht ushtaroku në teknologi, pro programer. Që është ndodhë këj kalimi, edhe pse keni cekë diso herë, edhe so që e fozët transitore, so e vlenë, pasi që gjithë gjithë që ndërën, dhe me thonë është një fozë që kime vujtë për me dollë dhe gjithë të. Po, plës që është qartë e kom pytjen, mas pari, nështë e vlenë dhe me përmend që unë e kumë bëhë këcimet ndryshmet sanateve. Oni fjallë, ndo këtë e Imam Shafiut të kush është gjithkund sa kërkund, nuk e dija është e thia jo, a vështë që qëndron e mirë. Po e në të ahë që kjo e jep një indikacion që nëse se cilin e kryin ka gjysë, se ke kryas njënë në tamam. Unë i kum kry, i ta përden cëve, i kum kry me dresën në spari, në shkollë të mesme, dhe thënë, me 4 vjeqar, me i gjazet, shekh në im të rnovës, jam hoqë unë, dhe thënë, mirë po prea ty, të pastaj, për me dresës kum pauzu një një vjetë, se nuk e disha qka o këcimi radhës që du me e bo. Teknologjinë e kum kap herët, nuk është mas FSK-s, në pak mas FSK-s që e kum profilizu si zanat, si profesion, mirë po maj unë teknologjinë ju më njësherët, ju më njësë, le temi, prekja e parë me kompjitere jem, ja, tinglon pak nështë e pazakonshme, po është vitin 1991, kur ka përru migja pre Austrisë Commodore 64-shin, aty ju konë dashurian që kënë parë për si fmi. Shumë të rallë, po, shumë të rallë. Më dhe 91-shin hera parë që kum pre kompjitere dhe kum fillu mi kum bo konfigurimet e parat, tash s'po du me thonë që ju më konë gjeni që kanë qefë në për emisione, veç ka qenë dashurin që kënë parë për mu me pajisjen në atë vakt. Nejse, lufta, anë e kënej. So vjetë që i konë atër shtoti? Atër është 6 vjetë gjysë, po. 6 vjetë gjysë, edhe të një miku jam, këmë shkumë si 6 vjeqarë me në kry kurs për kompjitera 92-shin, të Tahir Hoxha Ramet Shpirti i pasë, shokë jam 30 vjeqarë, më thënë një për arsive që asoj shtepjes që tash ka qenë edhe vdekja e ti, që më ka mërzit shumë. Anyway, po e në ta, 2000, asë ju këtëm mas luftës, më thonë, 2000-ën, i blejti migja plot kompjitera të shpia, për mi trajnu ushtarët e vetë bashkëluftarë që i ka pas, migja komandant Hoxha që i përmende, edhe aty keni kompjiter që i kisha une në shfridzim. Aty atër lujta fare, për mend vetë kresë. Dhe më thonë, prej 2000-ës dhe 2004-ën, nuk kumë absorbu, më thonë, prej teknologjisë në mënyrë absolute, që kam ka dalë për para, prej pasionit madhë. Po, mas medresës, u hap akademia e të mëkës për oficer, edhe ke kismeti me qenë unë e pjesësaj. Pastaj, mas 7 viteve në FSK, mas e imbaru më akademinë edhe 3 vite shërbim si oficer. Nuk dashta me lonë FSK, më të ndrinë, po u bon rëthanat për me lonë, përshka këtë një mos aprovimi pushimit papages që e lypa,
se kisha qefë s'paku me nejtë edhe një 10 vjetë. Anyway, prej aty të pasaj u dash me këshirë ku më kap. Po, më shpillon e beton nga aspekti i karierës, po, pa dyshim. Krena, ja, 2 vjetë su një më këfil, valla, se në korrike ku më lonë, gjdo vjetë që vike korrike, ka isha me ka një avë dy, për të kalëse drejtë, se ideali, familja, dhe më tonë si pjesë të luftës, djalin e migjës dëshmor, migjën komandant e tjere tjere, une e jetoj isha idealin, si shte aspekti financiar, shtytë si përmenajt në FSK mu asni herë. Po e në ta ke që idealin e mu doke si kur e trathoa, dhe në kjo ke ndjesia. Sa... A të ka formu, dishka oshtria, dhe me thona, i ke ru që ato farë, dhe bën ma stabil, bën ma me shumë një farë orori ma... Vëllaj, orari jo, se unë jam i pa disiplinum se i përket orarit. Mirë, po... Së halosha e së oshtria? Jo, asë njerë. Po sam, që kam ka formësu oshtria, më ka bo në aspektin e vendimarjes. Për shemë, lideri i mirë, vendimin nuk e lejon me marë në nëzitje emocionale. Po këpëtan, dhe me thonë, ti e din kostën, dhe temi përgjithsin e një veprimit tëndë, ose i angazhimit trupave. Edhe rezultati i saj është përgjithsia jotja, qofti mirë, qofti keqë. Në këtë aspekt më ka formësua dhe më ka pjek në një dimenzion që zbesoj kisha mujtë me mëri në rrethana civile asnjëherë, për ato jam jashtëzakonisht falendëru Zotit që e kum pas mundësinë për më konë për ato 7 vite, sa i përket disiplinës jo, s'ma kalon shenjë, jo. Janë një tim pak ma tërhejtë, se kështu është që shumë njerëz tash që e këtë trajtu, shumë njerëz pritujnë në punu me orarë, që të ti din kotër për shembull, kanë qef me bu diçka për te jasoj, për njëjtën ku ata nuk kanë ai zanot që mund një përvesh punës vetë. Çka e këshillon që ta që përdojnë me lëmë për shembull një x pune edhe me u bu zanatli, që shi edhe tjetash. Po, me ndoja din, vështë ta shtrojmë mirë të, se kjo pyetje delikate. Më thonë, krejt nuk mund mu bo me një zanat saktum, kjo është e para punës. Sa i përflasun e njërës me inkuraju që me konsideru dhe forma alternative gjallnimit, me thonë. Së punë e vrejna i vetën që së nëse dikush i ka hi programimit, qysh më në den që sosh për gjatë? E merr vesh për 2-3 muaj, apo kupton? E merr vesh, çire, do të thon vllau jam është dizajner. Vatashti një herë më thon, atë një 2 javë bën intensiv një trajnim për me të mësuar programim, sepse ku pjesën e aspektit vizual frontendit që çojmë në fushën tonë. Edhe mas 4 ditë më tha, bën me folësh pak, po ta si më thua edhe një herë më mësuar programimin e lodhë dizajn. Do të thon, kjo është tipar që e vren njeriu cila po i lezeton në zemër, apo domun ku po të flen rahat lëki. Për shembull programim nëse on noshta edhe një le të themi s'po du me po ashtu legjendare mitologjike, po një problem i thjesht për një gabim sintaksor që mund vetë ngjo aty, mund me ti marr 4-5 orë. Tash nëse nuk je që ki pasionin për fushën, për profesionin, nuk ja dedikon 4 orë ti me zell për me zgjidhur çat problem. Domun e vren që je për programim kur mas 4 orë 5 mundi me një diçka shumë banale, qosh edhe vallzon në dhomë prekzimit që e zgjidhë problemin. Këtu jon ka matja, apo në secila. Aspekti i dizajnit në anën tjetër. Nëse je pasionant për me nuhat bukurën, mu inspiru, me prodhu diçka të bukur, e sheshi po anon, ka një dimension tjetër. Dikush është shkru si mirë, content writing, dikujt ja do montajat, më në gjitha këto e në lojlojshmëri të zanateve që mu ishme i bon distancë, po flasim. E edhe tjera që ka plot, pa diskutim. Po qysh e vren të qajo klikit që bëtëm. Nëse e ki durimin, po t'intereson, shumë matematikën, që për me ilustru me terma që mund me marrë vesh populata edhe që s'jon fushës. A ke pa profesorat matematikës që shdojnë me ta shishmu matematikën, thënë kur ta zgjedhë rezultatin të mund të knash matematika. Oke, okay, a ke përjetu ti nëjerë qatë knashësi? Unë asë njerë, kur njetë? Më thënë e urej matematikën me shpirta, po këpëtën? Në programim për kundër zi, e përjetoj qatë knashësi që ma ka pas full profa i matematikës, unë jam anti matematikës. Tash, mësë, lisë pytjen, qysh edhe programir edhe anti matematikës, po me gjithë ato poen të o, unë që atë lezet mësusit tem në rezultatin e fundit formullë, në matik nuk e kum një asë njerë. Në më thonë e kum po që s'ko ka një kanal për mu. Pra ndaj e kum gjithë një kanal tjetër i cili është i përshtatëshëm i favorshëm. Edhe këtu në zanate që ti donë, që rëthejnë pasionin, ndi që pasionin. E keni këta motivational speakers, një ke pasionin tante, lype, po pasionin që nuk të prodhën pare në fund mujtë, desish prej ati, se ti dush me gjallnua, po kupton? Nëse e kem rrilë temi tyra, ti kem blu obligimet, atëherë një ke pasionin, se ki leverdi financiare për me shpenzuar dhe për çështje pasionale. Shkoj poezitën ditë. Eksaktë, po, është në rregull se shko hiking ose whatever, atë shko kajak apo në për lumet ndryshëm. Gjithçka është në rregull, mirë po pasioni derisa ski mbules financiare për nevojat tua jetësore, mund të më thonë penjek i pasionin e jetu tu hek për gazepja, u kupton. Po. Në kodë kësaj ke posa për kulturën fiskale ke fol. Çam ka bërë përshtypje ke përmend 10% se sa do të rruga, se cili mund mendon 10%. Për shembull, nëse është rruga 300 euro, mund të ndon 30. Po nëse është
3000, mund të ndonë 300. A mund me na elaboru pak ma shumë që ti? Besoj, po do të përpishëm pa tjetër. Mas pare, kultura fiskale me noj është edukimi i vetë vetës me jetue të mos shpenzua ma shumë se që jetu fitue. Ta marim qëto si bazament, si fundament, okej? Okay? Edhe njerë. Kultura fiskale në nënkupton regullin nëmër një, me jetue të mos shpenzua ma shumë se që jetu fitue. Se u bo si rim kjo pa që faqëllimin tem. Nëmën regullin nëmër një. Regullin nëmër dy është me jetue që të në Amerikan below your means, me provu me lonë diçka mangut, ta shkjo hapi dytë, next level, për me më fillu me eduku vetë vetën, që jo gjithë shka që jo në dispozicion tondin, meriton me u shpenzua. Që kjo është aspekte i kulturës fiskale. Në hapi dytë pra, me provu ti me jetu below your means. Nëse e ki letemi, i ke pi 15 espresso, ose 2 espresso në ditë për një muj. Okay? Muj në arshëm, për me fillu me eduku vetë vetën, do është me pi 1 espresso në ditë për 30 ditë, që i bje gjithë për gjithë më pak. E kruseve me automatizëm, një 15 euro, anena, apo? Në më thënë, që kjo është edukimi që duesh me apo me vetë vetës. Unë e kumë përmend të se nuk e kumë pas. Për shumë, mi gje më thëjke ta në kohën tje a gjamije, për më bjerë mi përmend të storje në rraset ndryshme. Më thëjke ja a gjami i financave. Pse? Se nuk ja din blerë në thëjke 50 centshit. Ta shaj nuk kuhime me laboru më në detaja, për këpëtën. Po kur për dalën e në perspektivën e zogut për me e mendu qka u konë këshilla e til, kumë fillu me e pa që ej, okej, kjo më stana për përkthejt në shumë më të mëdhaja. Më thënë, nëse 50 centshin e navigon me qëllim me njetë, e nuk e vër vetë dhe nuk e hedh pa trovlere, kime fillu më eduku edhe kur përste 50 që bëhet, 50 cent që bëhet 50 euro e 500 euro. Që kjo është parimi filestar si temel i shëndosh për njëri pasar me fillu më eduku gradualisht kur fillu me marë numra ma shumë. Se që shtash edhe të një emision javën e kalume, të naimi, nëse ti nuk je eduku në 500 ose në 300 që bëtë rogon, kur ti merë 3000 në mujë, kimi ajo gjithë vendin pasha zotin me ekskluzivitet me njerë. Dhe me thonë, pse se të kanë mungu shumë gjona në shta kësa i konë me 300, dhe në momentin që për herët parë ndodhë me i marë 3000 fund mujtë, dhe tash rogën e ki 3000, kreta i akumulimi negativitetit që s'ke mujtë me emrile temi iPhone-in e fundit, e kuta di une, një fotoaparate, një kertë mira, dhe tash me nënë që kime i kompenzu që ato epshet ma parshme me këtë shumën e knej. Edhe që i bjerë kjo, jetë është menzu si 3000, si 300 njëtë, dhe më të jetë u bo një lojë nëmërimin në vend. Kjo ka të bëj me aspektin e kulturës fiskale. Më thonë, njerë jo duhet me kuptu, me 300 ofshtire, kuptaj unë, se është kolaj me fol, aden, mi ju donë moral tjerve në pare të veta, me 300 ofshtire, kuptaj unë, nëse jo 30, s'paku 10, këti ideja është me e kriju shprehin. Krejt ta Robert Kiyosaki, pasanikat e mdhej që i ulezojnë librat, baba i pasur, baba i varfër, anë e krej. Kret ideja është ty me ta mbjell psikologjikisht një lloj edukimi, një lloj shprehje, cilën pastaj kamet për cilë edhe kur të rriten vlerat. Ktu poenta, jo që ti kimë bën namin me 10 euro që i ke kursin fund muajit, jo që kimë me zgjidh ku më di çfarë problemi, po e ke kriju shprehjen që pastaj kur mundesh me ndo onash 1000, mo nuk kin rezistencë, edhe dora me të rezistojë, jo, harxoj edhe këto. Jo, dora e di vetë ju që kjo nuk ka parë ajo, sepse është ajo formula që hidhet në internet nëpër videot e këtyne motivational spikerave, 70-20-10, si ja e keni këto, dhe më thonë 10 që i nukohet jotja, dhe thënë ata, pay yourself first, e keni pjallin për pay yourself first, i ka për 7 për qëllim, dhe më thonë 10% që në ndojsh, onash, nuk është e jotja, a mui me bo shdo mujna, nuk mui, asë vasu nësë mui me bo, për kunder sa më shifra tyra, nëj, mui ta determinon rjeda, exactly, bari ju në shpenzime, del nëj i loqë, se ke prita vudim në kere, tuk a prisha të kalë shuva, nëjsen, dhe më thonë, a, për s'ka gala, jo, nuk ta thënë parimin, dhe risa ti prej 12 mujve në vit, 9, ke mujt me bon, me shtemon onash një shumë caktu me të parëve prej rogës, veç që ke fillu me hinë si strukturën e elementit të kulturës fiskale, që jo, jash zakonisht esenciale për me të eduku të qysh me e pa parën, se qyra edhe një sent për du me thonë ardit, parja bro, është një mjetë, a për me lujtë së pak, parja është një mjetë për cilën ju ndakordu njerëzimi, veç menoj, më shëllë i sujtë edhe menoj e këto, parja është një mjetë që ju ndakordu njerëzit për me i kompenzu një tjetërit aspektin transakcional të shpenzimeve. Okay? Dhe me thonë, po, e mi mirë? Super është. Okay. Tash, unë për shumë një shoki teme, ja këmë kry një faqe para një 5-6 video, faqe web aplikacion. Gogja kompleks, me kërkeset që ka pas. Tash e ka pas një Golf 7. Edhe na e na marrë vesh, unë këmë ja kry aplikacionin, a e ka madhon Golf 7. Ku më ngelli parja këtu? Dhe të piti, apo këtan? Yes.
Por ajo bëhet pavlefshme këta, në spat kur farancë, asaj smur para, as dha para, as nuk dash para, as mora para. Apo kupton? Do të thonë vesh një dakordim që zakonisht ndodh me parë, këtu duoni me një dakordim komplet tjetër. Prandaj para ja është mjeti, se kur e shëntron parën ti, ki më fillu qëllimet me ja dediku pastaj parës. Jo, para do të më kon konsekuence e prodhimtarisë tonë, e veprimit tonë. Prandaj kur të fillon më edukuar që je, okay, për shembull iPhone-in, kur e kum bleun iPhone-in 4-sh, 2019-ën. 1.200 euro me StarCard debit, atër që se këmë ditë që jo haram, më thënë që të be honest, aja iPhone më ka kushtu për 1.200 që ka pas qëmimi ta kësha ble cash, si kisha unë, se 600 euro, 538 në fakt, në të më fësë kërë rogën atë vakt, iPhone 1.200 eurove më kushtu 1.500 për shkak të vonesave të hamomit hyrës, me ato normat e kësës kamatës, okej, okay. Mirë po, kur e kum bleu në iPhone, s'kum dhona asnjë parë iPhone-in e kom gjep, a ditë kur kum mesë për Prizren, mu ka dokë që jonë ka edin këtë Prizreni që kom iPhone-in e. Apo këptan? Qëta që kom iPhone-in e fundit? Po shalojnë, sa erë më ka ra prej dorë, sa din keramike edhe asnjë element emocional nuk mu ka luhat në trupin tem, kjo më ka të bo me menu, diçka shkautun, a din, pse ju manifestu në ndryshë une, me vetë vetën, për ta rëfej, dhe temi, a din, pytjet që ja kum grit vetë vetët, pse une u manifestova qash me gzim, kur e kum bleu iPhone-in e parë atër, me tash që e kum bletë fundit që ka kushtu 1.400-500 do këtë prapë, po s'ko mas një lidhje emocionale me pajisjen. Apo mërëve që i njeti person, i njeta pajisje, dhe temi, po në pajisja ma e re, po i njeti prodhim model i gadgetit, veç në dyre thonat ndryshme unë e herën e parë, pe vlerësoj shumë herën e parë, s'pe vlerësoj hiqë. Pse? Sepse herën e parë, kum te i kalu normën e kushtit parë të kulturës fiskale. Do thonë ne kum pas rrogën 530, 3 muaj u dash mës me hongër, mës me pi, mës me shpenzu asnjë tro, për me mrinj iPhone-in e zamanit të tërshëm. A kupton? Tash s'mduhet asnjë muaj me shpenzu, dhe blej iPhone-in sa erdhu. Mos ka se ka vlerën, do thonë nuk ka parë që ma ka pas zgjidhën. Po e kum pa që okay, po ka i arritshëm kjo. Pse mu ka dash mu mund për me arrit me blej iPhone-in 2011-ën, mu kum duhet që kum bëni një arritje. A kupton? Perceptimit që jo dhon pajisjes hekurit m'është bo mu me undije që unë e kom një loj statusi sociale kom bo një arritit, që jo fucking fake, apëtën, komplet kjo bullshit. Në në veç që të edukat, do shme marrë to, do të më ta thona i kush do shme lezun libra, për me fillu me e pa pastaj, vetë vetën se qysh mu manifestu në rëthona, s'ka mi është pasunis, o dhe një modestia. Se si përvoj personale, në këmë vrejt, se si me 500, si me 1000, në fund del zero. Kur të kshysh në retrospektiv, të sheseve që ke rritë pak standardin. Ka hongër pak ma mirë, ke doljasht, ka hongër pak ma shumë, vend që me përësit një pije diçka që porositni një diçka pak më shtrenjtë. Çka do të thonë tik pora për dorës që kam postuar. Mungesë kulturës fiskale, patjetër po. Po se ti ndjen që je meritor mësta me një farë mënyrë, atë me qenë se i kum rriun li themi mi marr 2 euro në muaj, atëherë unë jam meritor për mi pi nëse një espresso, 3 espresso në ditë, ose mos me pi espresso, me pi Red Bull, apo do nëse e servon vetvetes se si mendimet, se ajo ja vetë fiton bëj çka duam me to. E vërtet, ndin, duart rokitja e vërtet, sa ai ose secili parën e vet ka drejt me bëj çka duam me to. Na po vlasin për me mujt me synu se duhet insani me aspiru vetë për mbushen, habibi. Këtu mua veti. Sa e sa milionera e multimilionera i dimna që i kanë gjetë në kod. Veç ta marim qëtë baza, bu pëtën. Sa e sa njerëz me shumë milione dhe temi jonë në depresion. Më thënë, nuk qenë ka për zgjidja ose përgjigja e problemit të parja ekskluzivisht. Problemi qenë ka të vetë për mbushja. Këto parja nuk i ka dhonë vetë për mbushja këti. Më thënë, sila do shumë ti nuk ta e vetë përmbushen nëse nuk je i kënaqëm ti me ato që je kien vetë vete. Kush je, kone ki familje, kone ki përrat, kone ki shëshni. Qëtu bërën vetë përmbushja? Besimi, ja përton, esenciale gjithashtu. Jo vetë përmbushja të mjeti i cili po u zhvlefcoj ka me një moment kur ti po arrish një dakordim rëthonëva. E përmende jashtë parës kompenzimin. Ta jap kerrën 70 euro ama banesën. Hupi parë apo kupton? Donë parë jo vetëm një prej metodave për marrëveshje mes njerëzve, për transaksione. Nuk është ekskluzivja, ama pop industria, Hollywoodi, media, kur të idolizojnë ty Bora Bora, Maldive, këshire ku po shkon Rita Ora, Nada Bojana e Dua Lipa e ka villën aty anë këne, edhe ti fillon e i bën çish synim jetësor çato, normalisht pastaj ti duhen me pas shumë parë për me mbrit standardet e tilla, atë. Se vetë përmbushjen e ke hedh të diçka që nuk të përket ty, as nuk duhet me qenë fakt e jotja. Po ndroj tem, nëse pa i të vësh, e ke pos një farë flirë të dvogël me vëzëndosin më herët, në 2017-ën, se nështë të kërë e përmena flirët me në vëku për dojë. Pa, shko vëdi më s'ke nina, e sekret, tamon. Dume thonë, pa të kandidu për asamblejnë prezident, në 2017-ën, edhe me një iftor, kryeministri Tashëm Albin Kurti, ku i njëkon në jo pjesë ati iftori, dume thonë, pa të premtu që ka me luftu islamofobin edhe vojzat me shamia me konë pjesë shkollimit, do me thonë. Edhe pa citu nëse nuk gaboj, Ervin Hatibin,
Që ka thonë që na nuk insistojmë kështu çka ka mbi kokë, po çka ka në kokë. Pak a shumë çështë. Si di, janë fjala e Ibrin Hatib, po këtë fjalë ka thonë, po. Edhe diçka për Ervin Hatib do të thonë atë, pëmoj me kështu. Domethënë ku po duhet të dolësh se çka ka implementuar peç aty në premtime Albin Kurti, që u keni pranëshëm aty ku jeni kon edhe ju. Edhe çysh e keni po raportin e tim me muslimant, sipas zgjedhje, sipas orës tim pushtet. Tash duhesh me potencu gjithashtu që jeton pyet si një apartia këtu apo kupton, unë jam i vetëm tonë. Si një qytetar random, po. Don taj opozitor më shtë. Po, po mush me opozitar të bjerë që jam në një parti tjetër, unë jam i opozitar. Vetë thoj një çfarë di, qytetar me një aspekt kritik, pikë pamje kritike për rrjedhën e për politikën. Nativtarën që më përmendësh ti kryeministrin Kurti, unë jam kon bashkë aty ku ka fol kryeministri Kurti, domethënë tavolinë 30 sekund me ty që jem tonaj, tash më është edhe pak më afër. Veç që nga pas çato që ka injizuar me kamerën në mes, e të dyja më kanë afër. Edhe në atë kohë tingëlloj shumë pompoza, apo do të thon tash në hindsight, në retrospektiv, mendoj që kryeministri Kurti është jashtëzakonisht inteligjent. Kjo e para e punës. E dyta e punës, inteligjenca e tij nuk bëron vetëm në aspektin e shkasis për matematikë. Për formula. Po jo, ai ka është ka qenë i suksesshëm në elektron në fakultet, do thonë nuk është inteligjenca veç e taktit të klikës që e ka, mirë po është inteligjenca e të kuptimit të masave. Mendoj që këtu ka qenë një prej lojtarëve më të shquam që mund me pas lufta, sepse te temi ish kryeministri para prak Hashim Thaçi i ka organizuar masat ose më thonë i ka manipuluar, po i ka organizuar masat me stimulime, apo kupton, rroga, çapo diun e rruga, edhe afrimen parti, anë në krem punësimin ministri, kjo ka qenë metodologjia e tij. Anën tjetër mendoj Albini çka bëni ato që quhet social engineering. Do të thonë se janë ferme për këtë inxhinieria sociale, po praktikisht ka do të thonë kjo që thon Kevin Mitnick në librin e tij, do të thonë arti i manipulimit të masave. Okej, okay? Praktikisht inxhinieria sociale do të thonë manipulimi i masave. Këtu është nuk e di akoma çka në Kosovë për momentin se Albin Kurti. Edhe ajo instant, specifikisht, kur e ka përmend këtë citim edhe ka bo buja jo video pastaj e adha hovin e zgjedhjeve, po pa tjetër, tregon që ky e njef shumë mirë folklorin, njef folklorizmin edhe euforin e masave të na, veçanërisht masës e gjematit. One, nuk ka stres ma euforike, ma emocionale, ma folklorike, jo objektive se sa gjemati musliman në Kosovë. Kjo perceptim jam, dhe tash këtu kanë me mshar nëse qesh video në YouTube, po nuk ka gojle, po e në tau që kjo i ka dit, atë djenja, u thonë, më thonë, mu as ma ka shtu dashni në atë moment, parimet, ju në kanë parime, unë jam muslimani që po kyqen vetë vendosje, për garat në Prizren ka qenë fjalla, edhe do të përkrojnë vetë vendosjen, sepse ishte që shtoshin shumica e pa provume në dimenzionet saktume. Tash sa për këtune fjallve i ka dvërteta mbetet me u pa pasaj, apo kupton, nuk mundesh me ju akuzu kërkuj pse e ke votu në atë kohë, pse ka thonë që ashtu i kena besu. Dhe nuk është rrena e vetme kjo. Për shembull, edhe një paralele tjetër me tërheq. Me një farm konaku me pleç, Anistoga nuk e di, me një farcilin region të Kosovës, aty plot burra pleç pengojnë me vëmendje atë kohë kandidatin për kryeministër të vetëvendosjes, Albin Kurtin, pi u thot se ai moshmi, po citoj, ai moshmi ka thonë shtetin e bon pena, shtetin e man, pena, pushka edhe buka. Apo kupton? Kërkund nuk e ka shti bëtha këto. Më thonë, saj, seriozisht po, se me bu me pas shti me përmend atje, me thonë edhe bëtha, për kodin civil o fjallë specifikisht, që ata pleq, jo që se këshin votu, po e këshin përzonë prej odës shkelma, o që shto? Kjo e ka manipulu në atë zemën masën, kërku që ja ka përmend kodin civil dhe risa erë në pushtet. Më thonë, është një risit, ashtë i mu shmi thonë kretë elektoratit, na ka tradhu këtë, po e vërtet, se këtë temë nuk e ka përmend kërkund plan programin e tij qeverisës. Unë kam lexuar librin që ka alternativa qeverisës së vetëvendosjes. Dija atë karo me pa atë libër. Edhe thua, okay, një shtet socialdemokrat, I want to support this. Vëdona me votua për këtë. Kërkun s'ka shkruar aty kodi civil. Tashmë më thon, jo, ka shkruar se unë është e përfshimën pjesën e drejtave delirive të njerëzit. Au thon, okay, ama ti se ke përmend kaq specifik. Do të thon, nuk janë vetëm muslimanët që janë manipuluar këtu, xhamati po flas se kanë votuar me pasion, për shkak që unë ju ka dhëz euforia për fjalën që ka thon ai na, do të thon, nuk mendojmë kundër balisë mbulesës anë këne. Mirë, po janë manipuluar gjitha shtresat. Me tematikat të cilat e provokojnë sentimentin e masës, sepse aspekti nacional, aspekti nacionalizmit, është kanal që i dhe sturmat, jo vesh në Kosovë, në gjithdo shtetë tjetër, përmendja kombin, përmendja, po, asidomas Balkan, ma që pedigreje kanë me folë me nacionalizmin, po,
kur thuti bashkim me Shqipërinë, bashkim me Shqipërinë, bashkim me Shqipërinë, kush e zi, kush e zi, kush e zi, apo kupton? Kena thënë këtura s'ka restriksione për shamin, keni më kon ju barabartë të tërta mërda. Çka sentimentin pjo provokon, atë me sentiment ja u ke blen mendën. Shumë pak njerëz nolen objektivisht, më thon, ka dashur se diçka nuk ka rregull, apo kupton? Diçka çtu ja ka më kon shumë rren, shumë manipulim, se gjithë ky zotim është opremtime, po dokon too good to be true që në Amerikan. Në nëse çtu kemi hunger forum shumë izat. Unë në fakt kam ndaj 2 vjet në vetë vendosje. Edhe në formatin se që organizu pastaj pas fitimit të qeverisë në Prizren, e pashë oj, imazhi jashtëm në PR, ko ka komplet ndryshe me bërthamën e mbrendshme, bërthama ke shumë e kalbet në atë kohë, nësë po du me shata se kretë kur dalin për partive e shaj në nën partin, jo, po kishte elementet cilat për një me ishin të kalbta, edhe personalisht këmë tentuat, më dhënë triherë, me përgambjeren e shqiptaris Albin Kurti, mi thonë që është të duhet mi eliminu me vakë se kam me labot të lashmë. Kjo u kom para se mu qamre me PSD-në ma ne këne adin. Përgambjer për levizën e dëshonit. Pa ku do qovë, kushtë do që ka komente në Facebook i thëmë përgambjeri shqiptaris, okej, okay, për shatat që jo përgambjeri shqiptaris o përgambjeri shqiptaris, se nuk më nëshmi anual njërzve kone zë marim përgambjer, kone se marim përgambjer. Po e në ta o, 2-3 tentime i bonëm, 2-3 herë më tha po që po këthejmë për Gjermanisa në këne, kishim një kontakt. Në atë kohë ja kum shtit topin kanërkom të lidh futboll, çatu jam krenar për çat punë. Edhe ka thonë se u nervoz nduk. I har, po i nadi mas gati duan, fund ta kokë shumë i fortë atë po. Megjithatë, edhe mendoj që atë nuk është korrekte, po. Po di ke lu futboll Albini? Jo valla, jo, kishte se on biomotorika apo psikomotorika i kanë trupin njerëzor atë. Do të thonë bio është ato mekanikat e funksionimit, a nuk e ekzotë. Nuk është referos e shikues tifoz, më bëni mirë po. Se pe bon tifo kampion kësaj reprezentacionit të Kosovës shumë mirë. Kështu që shkjo, abibi, mënoj që masat manipulohen, mënoj manipulus e mashtrus, ka me pas historia për gjatë kove, nuk po thëmë që manipulus 100%, se po t'ingloj si kur Ramushi tash, po e në tau që për këto tema që i përmendëm, po, ka manipulus sentimentin e masës pa tjetër, e ka realizu qëllimin, vetë ka thonë që politika u artisë mundshmës, nëse të kujtohet me një farë debati, po, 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 kështu që fjallë e tizdi, a i ka citu atë farë, qo, aj, e Sun Tzu-a ku e ka marrë këto nuk e di kryesore teorti luftës po thonë se teorti luftës më prej Sun Tzu-s më se ka citu megjithatë thot vetë fjalë me çonse ka thonë kështu atëherë s'më miu kap tek e fundit se i ka shfrytzuar të mundshmët për me arrit qëllimet atë ndaj it's fine për atë aspekti për mua është zgjënjyson si le të themi fetar konservativ edhe një sistem vlerash tradicional se Aleksandër Dugini po thotë se ose Darja Dugina më saktësisht e ndjera vajza Aleksandr Duginit, filozofit rusë, se këtu zbonë me përmend rusë e shkije, se që shpallin tratuar të kombit me njerë, po filozof është, a gjendë, po i paguën prej Rusisë, unë edhe plus për mjekër për Arabisë, po Darja Dugina me një shkrim të saj për punën e përplasjes e vlerave tradicionale me perëndimore, ka shumë interesant, po thot tradicionalja, që më kalon për shqipje, është rruga e Zotit, po, se tradicionale dhe me thonë e shenjta, formati natural që Zoti e ka jardis për robin e vet. Prandaj kur themi tradicional, nuk jemi të thon konservative arkaik. Jo, jam i të thon vi me Zotin, apo don. Më ka pëlqyer shumë si përshkrim, edhe jam dakord me çat nuancë të menumit për termin tradicional. Prandaj un për vetë si tradicional tash në këtë fazë nuk mendoj që kam çamë kundërshtuar as Albinin as kërkon. Për shembull jam kundër kodit civil me gjithë qenjen time. A duna më qu me bo çapo di protesta, bjo që këta politikanë të ri kanë më marrë përsi për një gjë të tillë. Mendoj që duhet me i shpreh kundërshtit pa tjetër, sa ka mu konë zoni jonë në parlament e temi i fuqishëm, nuk e di, unë së jam politikë dhe së konsumoj me të ndrejten, e di që veqe vladin tem duhet me rujt prej njollave tila, edhe me eduku me vakt, jo me gjutë rejtje, se na nuk urejm bigajri haka, po këtën, është me kaldu që qyre baba, që to jonë zoti që ka li prej njeve, po këtën, nesër çohet e vladi bën revolucion, ndron gjinin, çaj bën ti, ditën e mirë, jetën vetë jetën tonë ti, po këtën. Po inshallah s'na sprovon zotë. Kujtimet e bën emrin e duan, për shkakun. Po për shembull, po, do thon unë kam 2 çika të parat. A pres, nuk pres. Për shkak se përditshmëria jon le të themi është e tillë që edukon edhe frymzon besimin në Zot edhe për kujdesin ndaj Zotit. Do thon për shembull unë çika vajza 10 vjet i ka e para. Tan ku oni thon se kreç që na intereson e vëmë kon razëllë ki Zotit, edhe unë nesër me ton, diçka ti duhesh me ton baba, çtu ndryshe po të Zotit. Rritesh edhe pak lezon edhe pak edhe më saj, shlir atë feel free to object me dhe me kundërshto, nuk ka kur gjo të keshë, se dhune në është të harroj, ose ga bëjt, kur ma e pështë, të thuj, zoti ka lipë, vesh për zotin në këtë më bo. Menoj që kur dja 10 vjetë, unë jam të i folë, që i rëtojnë ta indoktrinim, po unë menoj që jo doktrinim në fakt, jo indoktrinim, se jam i të evun binar të doktrinës e duhur në natyrshmërisë, gjasat për me pjerdë janë minimale, po ju ne bënoha, dhe në shodha zoti nuk na bon, nuk menoj që, edhe fundit, në balë, për dështoj, unë nuk menoj që në Balkan specifikisht,
herë do kur më rinë me u bo normë si që është në përëndim një dukun një tilë për, për komunitetin alfabetit specifikisht. Pse, sepse mentaliteti jo ndalën. Për kundër kësaj që Amerika na do neve Evropa ta imponone, ku ta di unë kredë. Më thonë, si me u kryu normë, se o dalimi me u kryu normë edhe o dalimi me ta imponu institucionet. Normë nuk bëhet as njerë, prandaj ju më qetësu që një aty vjetë nuk i abzorë. Së përdi soj për cilë të politika diturë që me ti bëhet do pytje edhe kënej? Do, loj, nuk rajë nëse thëmë hiqë. Po, ha. Tash që si për cilë thu veç bënë skepë. Do, okej, okay, hadë, për një jodë. Dëmëhon, për dëndu su largu grupit, një pjesë e grupit që do kanë me të mrena, okay. Që janë praktikant fejs, praktikus të fejs, se praktikant po del keqë. Praktikus të fejs. Dhe më hajman Rahmoni Visar Korenica atyre dhe bashkun me një list me... Apo jenë gjori e ju? Jom, okay. Në shto jenë po. Qysh po e shetë që to, edhe a shetë që kame po sukses, pas janë diso parti me background islam, po që kanë deshtu në realitet, po kjo një përbashkimi pak ma i malë, po shjeti furcov, edhe a shetë që kame dëmtu qkeve të vendusin, a mune dhe vendusin mi morë 1.50% që ka morë zgjedhet e vitit 2021? Okej, okay. Plot temat ndryshme, dy tri pyetje. Të shkrim një ma njom. E para, këtu nuk po spodia a është në rregull as në rregull, po vaja punë një përshtypje të përgjithshme për partinë e re, çka ke lista pro familjes, pa fol për individ, pa fol për këto. Unë besoj fuqishëm, do të thonë me matjet e mia, me aq kapacitet sa më ka dhënë Zoti për me përcjell situatën që mas luftës e këndej, është një fjalë e Einsteinit e cila thotë Për thëmë njërë anglisht më në mujtë për këty, mësaj se zdi simultanta mujtë me këtë intru. We cannot solve problems using the same logic we used when we created them. Okay? Që në Shqip i bje, nuk mujtë me i zgjith problemet, tu e përdor qasjen e njetë cilën e kemi përdor kër i kemi kryuë. Okay? Pre që saj fjallë, unë e nëzjerë e një urësi, saj për këtë qasjes politike që bëjnë partit, mësë që nuk janë islamike, po me ngjyra fetare tradicionale, okay? Konservatore, që bëjtë. Unë mendoj që me qasin e njëtë që 25 vjetë, që nuk ke prodhu rezultat, nuk ke leviz as një gurë, edhe 250 vjetë ymër nuk ke leviz edhe as një gurë. Apo këpëtan të ndërlida me qatë thënë jetë Einsteinit. Në më thonë 25 vjetë, kemi folë, që përdi, tema, shamia, ajo, kjo, nuk janë muslimon, të ardhëm, nuk jena na talebanë, gjitha këto farloj për jashtimesh. Levizje, as një gurë prej vendin s'ka leviz. Më thonë e kenalë su ka votu, okay, po a su eliminuet praktikisht. Më thonë, nuk je fuqi as faktor politik dhe në qatë shkollë, nuk je qenë, s'po ku ta shpëdi, po presim zgjedhjet e ardhshme, për me bo ndryshim. Edhe metoda që kini zgjedh, gjitha shto partit konservatorit, gjitha, pa përjashtim as një, metodat e juja që kini employ gjatë rrugës, kanë kalëzu që nuk ju në konë të fryqme, nuk ju në konë sukseshme. Insoni mas 25 viteve duhet më unuar dhe me thonë, ka darë, bëjo, qa s'ka funksionu, mos nështas, a jam i konë shumë but, a jam i konë shumë të egrë, as që kemi qilu diku, a putën, kësi reflektime unë nuk mendoj që i bëjnë ta me të ndrejten, sepse mendojnë në formate a fatë shkurta, dhe me thonë, him, koalicion, i kapim do vota, i marim dy partit, që si me atje jetë karrikave të parlamentit ose ministrive, që pasta e aluden që aty kanë me bo ndryshimin pra atjejt. Prandaj, unë s'po du me dekuraju kauzën, mendoj që është jashtë zakonisht e çmushme me i po të mobilizum, PD-ja, KR-ja, lista pro familjes e mani këta, për me thonë që qërë e kampi konservator në jemi këtu, apo dhe nuk jemi inexistent. Për ndaj zonë jonë ka rëndësi edhe shpresoj që kanë me pas sukses për me njëtë. Më thonë, ajo që lutëm unë, është me i dhonë zotë i sukses edhe me korë influencen edhe ndikimin që dojnë me e bo. Kjo ke e para. E dyta që la ke pëtja? A shë që vetëvendosa ka me morë 1.50%? Nuk menoj që vetëvendosa ka merë 50%, më thënë pse ka ndru sentimentet. Për shambull, unë e kumë vetu vetëvendosin prej 2016-17, u kërë kam po, pish 17 dhe se këndej. Mo nuk e vetoj, nuk e vetoj, jo veç vetëvendosin, adhe këta që i kumë vetu këta dosat ton që unë kona aty, asta nuk i vetoj me të kalëzë drejten. Unë jam personalisht jam i pezmatum të vakcinat specifikisht, që s'ka reagu as njënë mi thonë, mësë që jam i përnoj Albinit me punë. Apo këpëton, nëma aty jem i zhgënjim thelësisht, edhe pastaj më me aspektin e mos rezultateve në qashtjet e ndishme fetare, me këmungesa aty rezultate, me ka dzuqë që i bjopës, nuk ka, adhe më përshka, si vjetës ka me dalë, për në hera parë s'ka me dalë në zgjedje, në kur janë, në shkurta? Në shkurta. Po, e shohë vetën si turist, së përdu me inkura ju kërkon, da së mi thonë kërkuj më zdelë një asu, jo, për vetë e këmë zgjedhë,
Së m'intereson, nuk kam përfaqësim që shumë e menoj du të me përfaqësu dikush, nuk kom di asë njerë, nuk kom përjetu dhe i tash, i kom vëtu regullisht pasha zotin, çdo vjet edhe me ato me lista me. Shumë, do po mejtën e dëndusje, me mbulese, me namaz, exactly, do po dolin, do po shkojnë me okën, do, apetin, nuk i kini me një linë caktume. Po, ne kini me një linë caktume për shkak që kur të futët në kalkulimet personale, në kauzë, apo don ky valon sylën e keshëm na çapo di na shon neve muslimanëve na irritona e marrim minati me kanë fjalë të mirë shumë që më ka pëlqyer me një debat ka thon ku një parë aty mos ka fe apo don do të njaçi tu këtë tani se është shumë e fortë kjo do të thon edhe këtu ku të fillon ti me kalkulum me rezultat me vak personale normalisht i kauza pastaj kallet atë se nuk mundesh ti me për kauzë të madhe duhesh me sakrifikuar edhe interesin personal këtu jo tu kalkulohet në baza karrikës teme derisa kalkulohet për shembull çfarë do ti ajo çiko shikam që kum votu dhatan vetë vendosur labinota do të thonë ajo po vazhdon me neta po thon e 2-3 tjerë përmendën nuk pidi ta shkrimë emra që mua vetë kanë dalë 2-3 veta veç prej vetë vendosur do të thonë çka gallzon këtu që dha aty kur kanë kundërshtuar prej brenda tash këta mendojnë se derisa e munën partinë më të madhe në vend gjasat që vota ime prej këtuj do më e fuqishme se sa më dal parti tjetër ka më shumë sens okay ndoshta atë tash ta tjerë po thon jo na prej brenda po shohim se s'po mund marr me një dakordim ideor që kjo problematikë dhe pse o problematikë atë po dalim kanë zgjedhë me më dalë, se cili e ka një matje të rasaj që më nësi kam i prodhu rezultat. Unë për vlasë si spektator, prej anash, asë me metodën e parë, asë me dytën nuk kumë parë rezultat, unë për vlasë që sa vjetë. Që jam të përvajtu, se unë se ndi vetin viktim, vetin vetë gjështë ta potencojmë. Nuk e ndi vetin si marginalizumë, asë i përjashtumë. Këtu në Dardani, që jam të jetu unë në Kosovë, edhe jo, si musliman unë e dore strat. Jo, asë pak. Jam elhamdulillah, krenar, adina, asë shesom, asë nitro. Po e në tamo që për qatë qikën për shemë, që e kanë qitë prej shkollës, se motra eme me shami, qika tezës me shami, qika agjës me shami, mjekësin e kanë kryti trijat. Kërkush asë që ka thonë, heke asë qitë e për shkollës, asë anë e këne. Dhe me thonë unë, në vetë vetën nuk e kumë përjetu një sprov t'il, da shuj me një drejtor komunist. Po e ka përjetu dikush tjetër. Ta shpërata dikush tjetër, po duhet mu quhe, hoxha, labinoti, e po duhet mu quhe, po, dy tre veta, me fol, një si indirekte, si, adin, me taktika, me kalkulime politike, për unë një thonë drejtorit këtheje, se u bo nomi, për diçka që s'ka mujt veç me e kap letrën dhe me e shkyje, ministria cilën e ka premtuaj natiftarën që e përmende, pejgamberi i shqiptaris, Albin Kurti. Apo këpëtën? Më thonë, impakti i këtyne, ku ka qenë për gjatë këtyne viteve? Në 4 vjetë në zgjedhjet, edhe në zgjedhjet e paraprake që zgati shkurtaj qeveria. Edhe prej 2017, zotni, juve që ju kumë votu, këtyne emnave të përveçëm që i përmende ti gjematit, a dhënë kampit konservatoro fetar në vetë vendosje. S'keni arrit për 7 vjet me e bindë Albinin që dalash që jo du të me eksit vina në pushtet me njërë se i kena premtu njërëzve. Për kur ku ka një fjallë, zdi që është një mizë jemi ka punu të në erën në printekse në Balkan, ta e pas nga thonë në bifshe Jugoslavi, po zdi ola, zdi sërbishtën, ka mi trebash, për kur për mduash praktikisht publike për këtimi, po për njëfshin këta grupmoshat e vjetra që e kanë mërit titun, adin, edhe këtu, për kur për mduash blati, në 7 vjetë nuk e arrit me bo impactin për që ke premtu që ki me e bo, kur ka me ndodha, ja? Po këtë në të bëjmë në 60 vjetë, adin, te ke fundi s'minteresom dhe ka të drejtën shumë, adin, se njeri ka që e pak me po edhe me prek rezultatin e angazhimit vetë që e bon. Ta shoha, da, u plekëm, kam u bo mirë, ditën e mirë. Prandaj, unë e shoh vetën ardhit turist, bro, me të kalzu drejtën. Unë paguaj taksa këtu rregullisht, edhe goxha me të kallzu drejtën. Turist fan aspekt, se këtu ke. Domethënë nuk e lë veten mu influencu prej rrjedhës së përditshmërisë në Pellasgistan. Ç'kjo po enta, ç'shën shoh veten turist. Unë paguaj taksa. Inshallah spital nuk bëm kur me shku, po kryesorën ÇMF më duhet me shku kanë një miçu fëmit anë kënej, paguajnë ÇMF, paguaj rrugët ku ta regjistroj kerrin. Gjithë ato, për te kësaj, çfarë do rrjedhë politike shoqërore në vend nuk e lejoj me ndiku mun rrjedhën temë edhe të familjes temë. Ç'kjo principi që kum zgjedhën ja 5-6 vjet. Edhe o të më konvenu shumë, për të kalëzoj, po më le mundësit, manovrave, me mendime, me aktivitete prodhimtaris, që jonë dobi teme, adin edhe në dobi njerëzve të për rratmeje që jonë të akrabalëkit e majonë. Në më thonë, për që ato nuk lejoj me konsumu e kësi farë diskutime që më thaj debate politike, se nuk e njekja asë një asë paremes më interesën, që imë mësë me ma dëmtu mu që ato, pri aspektit kondi spektatorit turistit, i shof, o, interesant edhe, dolin këta, o, okay, interesant edhe kjo, këta s'po dalin, o, okay, interesant edhe, jo, kodit civil, o, vesh, adin, po vrojtoj, pre on është pa, feministët, që po, më shkova, pesa në polici, intervjist për feministët, apo këpëtën, në më dhënë, që aty e kur, tash, para 3 vjetë, më dhënë, po, para se më shëllë Facebookin e kalum, në më dhënë, për një status ironizimin në Facebook, këtu ka qenë momenti kur kum thon. Çi ke reaguar për atë çikën shesh të del kjo apo? Një far pllakate ja futën kot ato zdiçka. Po vrasja e grave është urgjencë. U dash me shkuaj emergjenca, u thon. E kanë shkuar urgjencë kombëtare dhe unë i thash po, atë. Po, mos e ka shuaj. Ej, ludo pa vik.
Për çat fjalë 5 saat shkova në polici interrogim, apo don edhe aty thash ka dalë, unë shka bosh, ka ndodhur kështu, a din. Pse ku liva? Po jo, pse i hupa 5 orën, kështu ke poenta se unë s'm tutja din edhe mburr me pas shtin vllai, shkon nuk e në rregull. Pse i hupa 5 saat unë për një status Facebookit? A din pse vlla nuk e ngrej frenën e dorës? Këshyrë si spektator me dyrbi për e largët, op, pe lasgët adin me tema ndryshme, kod civile, LGBT, adu ju prifte mara, baco, se ti jep zërë, që tash një fillim krejt, për me qenë objektiv me diko, duesh me provu me arëndit vargun e argumenteve. Edhe është që në funde ka prej menin, apo këpëtën, se është që tu i blokum, edhe nuk i intereson asë një kronologi tjetër e argumentimit. A të rëthu, ja, këto është energjie që me dam. Ja, leva sa dhe kapja faqen, që shtë në të ndash me marë qëfë, dikë thuj të rritmeni, a shumë, kapja faqen, këti thuj vesh të prifte mora, bac, mos e luj as një dro, adin, regull dhe këshyrë, on është spektator, dhe pasaj nuk ndikosh, adin, bac, s'ki qa bën, nuk ka koha, unë lirësoj, që nuk ka koha, më bala se u zgata nështë apak, po nuk menoj që jo kohë për argumentim logik, sepse që që kur rrin ti 2 orë në TikTok para gjumit, a e zgata pak, man, prejit, kur rrin TikTok 2 orë para gjumit, së në t'i bëjt, anje. A ka atë kitjera, okej. Okay, e fundit, që ta veç për ndërprej, kur rrinë TikTok 2 saat, natë për natë, edhe i bën swipe. Më thonë, ti e të e bloku, të e mjegullu, që fa shtresën e trunit, që duhet korteksin frontal që i dhenë, për me mendu objektivisht. Edhe që është njësër dhe lajmin e parë që e shenë Facebook, ka dalë e të këshia shoa që hava tje, po thotë, ta o gjallartë janë dorës gjatë me Serbisë. Me qatë 2 orë që në TikTokit që i kengu të ushata një natë për para, ti ki më gjuj si skifterat e tek edhe me kap koment. Nuk ke vakt për argumentim objektive logjike për dije të rifreskuese prej onash, sepse psikologjikisht e lexova një libër verës prej Briana, ndulemni. The Mountain is You e kam në libri. Anyway, mali e tim do këtë kam për këtë edhe shqip. Po thot ajo zoja aty, shkenca psikologjike, po neuro shkencëtarët po vërtetojnë se është që ky aspekti që quhet amigdala në trun, i cili dhezet një lloj hormoni liron të mbijetesës kur kërcënohesh prej egërsinave. Tash po konstatojnë neuroscientistët që edhe në rast se kur argumentimin që ta sjell pala tjetër, ta sfidon bot kuptimin ton, le të themi 50 vjeçar, 15 vjeçar, me cilën një rriti, apo do të kan thonë le të themi Skënderbeu, baba i ka këtë dynjoja i ka çu në kom, apo do të thie bind ose ku ta di unë, edhe për aspekte fetare për shembull. Je mësu 10 vjet për një çështje fetare caktuar, edhe vjen në argument se oj, s'ko ka kohë më ashtu atë. Truni tash ty vetvetiu po të reziston, çka amigdala po e shtyn mbrapa, pse se po e don comfort zonën. Truni i njerit po thot bija, është i interesuar me lyp komoditetin. Çdo gjë që je sfidon, është e panjohur, nuk i pëlqen shumë trunit. Prandaj duhesh me shumë me luktë, thot, me ndjenjat e luktit me shumë trunin, më thon, jo, ka dal, për shembull fitnessin, ku ta diun, edukimin, disiplinën ditore. Krejt ato janë rezistencë. E kur ti thu dikuj, o zotni, është dallash se një popull me kaq lartësi si pellazgët. Për më arti dhe mi thonë kodin civil me ta normalizua është e papranueshme gjenetikisht. Odha e thot me njërë, vesh ju e ke urrenjë Albin Kurtin, vesh për i nati ti jeni të volat, o, s'ka lidhe me Albini, s'ka lidhe me kërkënd kjo. Kjo është dukunia. Dhe thënë, derin sa është kjo fazë, abibi, kur ndryshon nuk e di, po sa është kjo fazë, me në që jo problem për me ne bo argumentim racional. Po dhim të pytja e fundit, ke një farë tendence, po diamë thon tendencë për shtetin Bektashi, Edi Roma e çitjes së ide nuk e bë kuke. Qysh e pesh këto? Unë a din se shoq, të shoq këto në atë farë synin e njerëz që kur shë shoq konfliktin Iran Izrael. Do të thon prom si ja ke për sjell Twitterin ajo. Ira. Kush Ira? Apo thon 4 saat kum në Twitter me kshir kush Ira ku Ira. Më shumë Izraeli u koni angazhuar me çit Twitter. Faqja Izraeli militarje, e Irani përmënoj, ma shumë u kone angazhume me gjuj tweeta, me ironi, me satir, kundër Izraelit në Twitter, se sa që u kone të bo me raketa. Në me thonë, për mu edhe aspekti i Bektashive, është tendenca e reformatorve përëndimor për islamin. Da, këta dojnë me reformu islamin. A ke ba dhe këta grupit deçanit, që po thënë, na përdojmë që atë islamin tradicional. A për këpëtanë. Islami tradicional që kanë shku kanë pi Iraki mas Bajramit, kur kanë arpi gjamis bashk, këj muslimane që kanë gjami edhe me këtë katolikin për herë këshi, kër herë këshi, kanë pi Iraki bashk. Që kjo islami tradicional që lupin ata? Në më dhënë, këta e në të lup një islam i cili nuk është po aqë fundamental, nuk po në ka besimtar dhe ndjekës që nuk janë fundamental në bërthamën e fes, po janë ma liberal dhe janë ma fluid, ma të manipulushëm. Këta ku e gjenë pikrishte Bektashit. Në më thonë, është in line me pasyrën e njëtë që për kunder kërstrimeve që i njimna në media Amerika, pjëtot Iranit, mëzga, boset, myti, unë e kërët,
këtu ka ekzistuar marrëveshja që ka të thotë çeto koordinata gjunja 2-300 raketash aty atë Nike gjinën në nëna zbon zullum kur zhoa dhe rrina për lana në Twitter na prom. A ke shumë me përcjell diskursin. Ky po gjon tweeta e Iranit, ky po gjon tweeta e Izraelit. Ngjashëm edhe këtu. Më dhën kanali për me pruni islam modern që është i pranueshëm me vlerat perëndimore, është tendencat që mund me e bë vetëm përmes bektashive. Pse bektashit janë, mos thon janë zhveshëm për islamin, po ai kanë 98% parimeve fundamentale islame në praktik, absolutisht jo. Prandaj janë një me lloj komuniteti fluid me të cilët mund të bëjë marrëveshje derisa ai kishë shishën e rakisë në tavolinë dhe kret në rregull zgjidhen problemet dhe kryen marrëveshjet. Do thon unë e shoh me këtë sy, është një farsë më shtatë që edhe aspekti politik nuk e dinë, a ka zgjedhje, a s'ka zgjedhje, andaj në prapë sa tash këto si konsumoj fort. Mirë po është vetëm grupacion edhe, ose sekt me të cilin mund me bëhë këta pajtime edhe marrëveshje, sikur shepritën Hercogën e Izraelit, dole aty baba Mondi edhe i tha mirë se erdha, po kupton? Ngjashëm edhe presidenti ky kryeministri Roma me ta e din që mund me bëhë ashta bashkëpunim me tilla, te na nuk e di valla, edhe shtet midis shtetit kjo pa kështu po a ka në farënci, kur fa relevancë, s'ka mund më qënë qështje diplomatike për politikë të më rëndshme, dhe i të ramës edhe that's it. Arjan, të falinderit shumë, i prekun shumë të inë më, të në ka pak, kush të gjithë kënë së kërkun? Kush për exakt, të ashtë ta me thonë, unë kush të gjithë kënë së kërkun, po mëre, unë për japi për shtybjet e mija, rrëdhe në bas vrejtimit që bëjmë, na, at the end of the day, se se cili njeri sot, ka një bot kuptim të vetin, qështë vjen deri te pozicionet që merë, i ka rrugtimin e vetë, ela ja çillojm na er ja çillojm na er ja çillojm po mënoj atë un përpiqem me qen objektiv ton drejtën edhe nuk duaj emocionalisht e euforikisht me u kap temave qoft kombëtare qoft ku do diunë profesionale fetare mënoj që ka rëndsi edukimi edhe dia prandaj qitohet mashallah sigurt ti që këtu i kum vargazit të shtëpia çto rrimat po dalin vet pashas ton sikum mendon po sikum mendon po do të thon na po mendon me ton 2017 po i bëj kaj po Prizreni çebabxhi çebabxhi butikxhi disha ta i kanë e po do të thon avi inshallah po më noi kemi shumë të më thon diçka që me nxit një lloj pikvështrimi ansor atë se bova ki edhe tinglova si një lloj dezertori ta çoj që s'pi intereson gjendja e brendshme. Mirë po, ka thonë, ndokët është një fjallë Aliut Radiolanhu që thotë folio njërzve marë sa kuptenë, dhe zlija i keni këtë tonjen, mendoj që në qatë pozicion jemi të ndritan, t'i veç arxonë energji, fol, edhe në rretin e ofert familjës, se s'pëtena me eduku këtë populatën, po, edhe në familje, kur ka përshë për nëjtë teme, vërin që ka rezistencë të jashtëzakonshme, atin, pse se kur pjek këtë njërë, kjo shumë, për vetë s'jom razive, la, me mu pjek truni me një pikë dhe me thonë, e, s'ka, nuk është jeta bardhëzi, apo don. Jeta nuk është bardhëzi, ndron për rrethonave, për nevojave të insanit. Prandaj to each his own. Kush nëse ka diçka që e nxit, më kisha pas çep, më e nxit, kret kjo që folëm atë. Edhe nëse jemi ja kemi huç, me nxit spaku njerëz më mendua për alternativa të çastës ndaj një problemi, atë më inshallah kemi mbrojtur. Me pas një farë mendimi kritik kështu. Po mendimi kritik njeriu, do të më pas mendimi kritik se pa pse tash prej na shqite bro, po di jam ton. Mendim kritik do të më pas ardit sepse pa mendim kritik, pa mendim pa çështje objektive. Nuk mundesh me marr vendimarrjen më durt të mundshme. Unë i thash edhe vllau tem para një kohë. Qëra, nëse diçka njët kisha me ton, atë mos më mbeton, mos secili kemi tiparët tona, dallojmë karakter si nata me ditën. Po po e në tao, diçka që po më konvenon mu që 3 vite, prej që ati momentit tash zhgënjimit, e këndej, e ku vendos me i marë një javë, dy javë ko, me e përpunua një qështje të caktume, edhe mas dy javë me e da menë. Në që ja ku më dhëmë vetit fora, dhe në kom një ritual të mëngjesit, espreson, apo dhënë timin për para e shohë veternikin, edhe po thamë, qështu ma mirë. Kryet dy javë, po thamë, okej, qështu është, edhe I don't look back, edhe nuk më intereson me këshirë mrapa, a e bona mirë, a se bona mirë. No, me kaçikin tem, me kapacitetet e mia, objektivisht ju më qas problematikës, në fund e ku më da me endën që jo qështu. Më thonë, vendim marja emocionale që e përmende ushtrinë më parë, nëse për diçka jë më fatlumë që jë më konë 7 vjetë FSK, jë më trajnu për leadership e për vendim marja, ka qenë emocionalisht më së me marë vendim. Më thonë, këni Godfather, ke pa filmin? Kur e këshilon Al Pacinon, Don Vito aty që i thot never be careless, only women and children can be careless, but not men. Apo këto kjo inserti. Më thon, mos u bën kur i pakujdesshëm se veç fëmijët e gratë më nuk kanë pakujdesshëm, tash na kapën feministët ato. Po do të thon, mos më marr vendime emocionalisht në nxitur Habibi, po më i përpunu, në fund e ke domen, that's it, që kjo është një çast objektivisht gjonave.
Inshallah Zoti na frymëzon kohëri. Amin. Faleminderit shumë Marian. E valla faleminderit të ty. Shumë mirë au tira. Inshallah faleminderit që kanë sinë më mirë. Inshallah ju më japë më inshallah maksimumin. Faleminderit. Shikues të nderuar, ishim këtu me Arian Xhezairin ku biseduam për çështje të ndryshme nga shoqënia politika e tjera me të cilat po ballafaqohet vendi ynë. Deri në emisionin tjetër, mirëmbëjtje.